Seria e veprimeve ka vijuar këtë radhë me një të papunë në qytetin e Pogradecit. Rreth orës 14:47 vjeçari ka vënë flakën vetes para bashkisë së qytetit, duke pretenduar se e kishin pushuar nga puna. Gëzim Amiti ka kryer aktin e veprimit e sipas bashkëshortes së tij, kishte 4 muaj pa marrë rrogën nga ndërmarrja e pastrim gjilbërimit ku punonte. Megjithatë, bashkia ka reaguar duke e mohuar një fakt të tillë. Jo, nuk ka pasur asnjë problem me punën. Vazhdon rregullisht, ndërkohë që akti i tij ishte një personi të dehur i cili njihet në qytet, që është një person vazhdimisht qëndron i dehur, ka problemet e tij sociale dhe për këtë fakt neve kemi mbajtur në punë. Ndërkohë 47 vjeçari ka mbërritur në Tiranë për mjekim të specializuar, i shoqëruar nga i vëllai. Ky i fundit ka sqaruar për Vision Plus se Amiti ishte gjithashtu një ish i burgosur politik me dokumente. Megjithatë nuk dihet nëse ky fakt ka lidhje me përpjekjen për vetvrasje pasi vetë 47 vjeçari është në gjendje të rëndë dhe nuk ka dhënë asnjë sqarim. Sipërfaqja trupore e djegur, afërsisht llogaritet nga 15 deri në 20%, 18-20%. Djegja ishte në gradë të parë të dytë. Gëzim Amiti është personi i katërt që i vënë flakën vetes brenda kësaj jave pas tre të përndjekurve politikë.